Menaxherja e programit të OJQ-s, Nisma Sociale, Milica Andriqa Rakic, nuk pret të ketë ndonjë progres në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe as se do të ndërmerren hapa konkret në lidhje me themelimin e Unionit Komunave Serbe, as gjatë mandatit të zgjatur të emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Vazhdimi mandatit të Lajçakut është para si gjithasht një akt kolegjal i vullnetit të mirë nga Borrell, ndaj personit që do ta zëvendësojë atë në atë post. Gjejësisht përfaqësuesit të lartë të ardhshëm të Bashkimit Evropian, deklaroi Rakic duke shtuar se nuk është reale që të ketë përparim në dialog, madje as në çështjen e asociacionit komunave me shumicë serbe deri në fund të mandatit të Lajçakut, veçanërisht pasi janë shpallur zgjedhjet në Kosovë në vitin 2025. Gjithçka që mund të duam do të duhet të presim nga fillimi i vitit të ardhshëm, pasi të zgjidhet presidenti amerikan, si dhe të krijohet administrata amerikane. Deri atëherë, ne mund të presim vetëm që kriza të kontrollohet dhe realisht nuk shoh hapësirë për ndonjë zgjidhje politike. Në rast se në mandatin e qeverisë Kosovës do të kemi një qeveri të re të vetëvendosjes, që do të jetë sërish e pavarur nga partnerët të mëdhenj të koalicionit, as atëherë e them me siguri nuk mund të ketë formim të asociacionit, theksoi Rakic.